Me ftesë të Universitetit nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, notarja Hana Beici ka fituar të drejtën që ta përfaqësoj Kosovën në lojrat olimpike në Paris. Shëshon, nuk kemi asofër normës olimpike, për çka kemi thënë edhe kushteve që nuk i kemi, pra as pishinë olimpike nuk kemi, ne ushtrojmë këtu në gjysmë olimpike. Edhe ato pa i plëcu të gjitha kushtet, por me rëndësi, kemi mbri rezultatet, unë dhe Adelit ta përfaqësojmë Kosovën, shpresojmë që ta qënë në nivelin sa më të lartë, ta jepin maksimumin tonë dhe shpresojmë që pas 4 vjetë në Amerikë, bile të kemi një normë dhe ofë medaljeve. Unë për momentin e kam synim vetë me ndrejt shkohën tem, edhe më mbri nëse moj mbi 700 pik, pra bëna sërish në nga parë në storit Kosovës që mbri mbi 700 pik në dy disiplina. Kryesisht, këmë shumë mentalitet me menu për vetëm për rezultatin tim, së dhe mësë që jam edhe më erja gjithë ekipit të Olimpik të Kosovës, dhe shpresoj që kënë tjetër pra, pas 4 vite të kemi edhe normë edhe të jemi ofër medaljeve. Duke folur për Kosova Pres, Beici bën të ditur se është diskriminuar jashtëzakonisht shumë nga Federata e Notit të Kosovës. Në fillim të këtë vite ishte dilema këmë shkua jo, pasi që edhe jam diskriminuar nga Federata dhe në fund, pasi që nuk mora pjesë, nuk më është mundësuar të marrë pjesë në dy kampionatet botërore, pas që të cilat ishin posa që gjithë kualifikuse për lojrat olimpike, ishte një, që me thonë, një zonë shumë e ardhë për mu, pra ishë në dilema, më i me shkënë olimpiada jo, ishë në dilema me lojnë notin kreta, ja vdime, vazhdu me notu me këta njerës kështu. Por me rëndësi nuk u dorëzova gjithë sërvitje, e lodhë gjithë sërvitje pa motiv, gjithë shkaja ka vlejtë. Ajo nuk e fshi as pak ndjenjen e krenarisë që në Paris do të jetë në mesin e vajzave që kanë fituar medalje olimpike. Ndjehem shumë krenare të jem në mesin e medalisteve olimpike, po ashtu edhe vajzave që kanë normë. Shpresoj që edhe një ditë të jem edhe unë si këtu. Ndjehem krenare që ta kem ngushtitjen e sportisteve të mëdha.